Emirse erde yaramazan Tiyek zonj do musliman. Vlezër besimtar, jemi fut në 10 ditën e fundit të Ramazanit. Këti muaj që Allahu i lartëmadhëruar ka bërë si sebeb që shumë prej nesh, shumë prej besimtarve të çlirohen nga zjarri i xhehenemit. Ku siç na tregon profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam se Allahu i lartëmadhëruar në çdo natë të muajit të Ramazanit liron apo çliron nga zjarri i xhehenemit njerëz të cilët ishin meritorë që të futen në të, por duke qenë se ka prej besimtarëve që kanë punuar në këtë dynja pak, Allahu i lartëmadhëruar, duke qenë se është mëshirë plot dhe e donë që të mëshiroj njerëzit e vetë, i çliron atë nga zjarri i xhehenemit, pra edhe pse ata ishin meritor, duke i bërë banor të xhenetit. E në këtë 10 ditë të fundit të këtij muaji kërkohet prej nesh që të shtojmë ibadetin, të shtojmë veprat tona të mira, siç edhe ishte tradita e profetit sallallahu alaihi wasallam. Profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam, siç na tregon bashorte e tij, nëna e besimtarëve, Aisha radhiyallahu anha, thot kur u fuste 10 ditë i fundit i muajit të Ramazanit, profeti sallallahu alaihi wasallam vepronte më shumë vepra të mira, sakrifikonte më shumë nga vetja e tij në 10 netët e fundit se sa në ditët e para të Ramazanit. E siç na tregon nëna e besimtarëve, pra Aisha radhiyallahu anha, ku thot ishte profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam që e shtërëngonte brezin e ti, që do në të thot, ishte që u largonte prej grave. E kjo, për të adhuruar betëm Allahun lartë madhuruar, e gjallaronte natën e ti me lezim Kurani dhe duke u falur. Kër u fuste 10 ditë që i fundit, e gjallaronte natën e ti, që do në thot, e tër nata e tij ishte vetëm në ibadet të Zotit. Gjë që edhe ne duhet të praktikojmë këtë sunet, këtë praktik të profetit sallallahu alaihi wasallam në këtë 10 netësh. Kush nuk ka mundësi që të ngrihet natën dhe të fali 8 rekate apo 2 rekate apo sado, dhe të ngrihet pak para se vi koha e sabahut, më thonë se të haj bukë, për ngrihet pak më përpara, qoftë ajo t'i fali edhe 2 rekat në shtëpit vetë. Ehja e lejlehu, thotë profetë, thotë Aisha radhiyallahu anha për profetin sallallahu alaihi wasallam, e gjallëronte natën e tij. Po në qoftë se ne nuk kemi mundësi me gjallëruar natën, minimalisht i falim tek shtëpia 2 rekat. Dhe vazhdon profeti sallallahu alaihi wasallam siç tregon Aisha, ku thotë se e zgjonte edhe familjen e tij, jo vetëm vetë, por edhe familjen e tij, që përfitojnë prej kësaj mirësie, pra që Allahu i lartëmadhëruar ka bërë për besimtarët. Këto net janë net të cilët duhet sakrificë. Njeriu punon gjithë vitin e tij për të fituar prej pasurisë së kësaj dynjaje. Ndërsa Allahu i lartëmadhëruar i ka caktuar disa ditë që janë të numëruara, të pakta, që njeriu në qofë se punon atë realisht, do të fiton dhe shumë. E si që dim, që në këto 10 net është dhe nata e kadrit, ku kush e qëllon me ibadet kësaj nate, do të keqë përblimin së kur a i të ketë adhuru Zotin 83 vite. Pra ibadetin që bënd të jetë natë, shumëzoj me 83 vite. Pra ndaj do të jemi vepër mirë, pra, jo si që ishim në këtoj 10 net, por duhet me ishtu. Në mënyrë që edhe shpërblimit pra është herë 83 vite. Kush nuk bën hiq, herë 83 vite 0. E kush ishton, herë 83 vite, aq sa ka vepru.
Prandaj edhe ne me leje të Zotit, përveç të ravive që Zoti shpërblet të tyre që vinë dhe praktikojnë, do të vazhdojmë edhe namazin e natës në orën 2 e 1 çerek. Në orën 2 e 1 çerek. Pra kush vjen ka sevap të madh, por edhe i cili falet ke shtëpia gjithashtu ka sevap shumë të madh. Për sa i përket pyetjes që bëni Xhebexhiri, a është mirë kur ne falem të ravi, që të falem vitrin tani, apo të lem për në fund pra namaz natë, në qofë se do vi kush namaz natë, në qofë se do vini për namaz natë, apo do të ngreheni gjatë natës, leni e vitrin në fund të natës. Me gjithë të lejohet që të falet vitri këtu, edhe të falesh edhe namaz natë, qofë e ke xhamia, apo qofë e prapë ke shpia. Po pa e përsërit vitrin. Mjaftohesh prapë me këtë vitër. Gjithashtu, në qofë se dikush dëshiron që të iki, pa e fal vitrin këtu, se do të lej në fund të natës, mos të dali pa mbaru hoxha. Për arsye se profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam thot, ai i cili falet me imamin, derisa të mbarojë imami, dhe derisa të largohet imami, ai i cili pra qëndron, qoftë ajo duke u falur apo qoftë ajo duke ndejnë në xhami për adhurim. Ai thotë ka shpërblimin sikur të falet gjithë natën. Pra edhe në qoftë se do ta falësh vitrin në fund, prit, ulu, të mbaroj hoxha, pastaj kur dalin gjithë, vazhdon çdo kush. Kjo për të fituar shpërblimin që ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam. Po. Po. Jo pra, e thash, qofse bësh salat e vitër këtu, nuk bëm salat e vitër mrapa, por bën që të bësh namaz tjetër. Shtes tjetër prap. Edhe në qofse ke fal vitërin, pra bën mu fal prap të ravin, namaz natë, bën. A kuptove? Pra, prej traditës gjithashtu të profetit sallallahu aleyhi wasallam në këtë 10 netësh të fundit, ishte edhe i etikafi qëndrimin e xhami. Siç tregon pra nana e besimtarëve Aisha radhiyallahu anha, ku profeti sallallahu alaihi wasallam çdo vit që ka agjëruar Ramazanin ka nejt 10 ditën e fundit në xhami. E kjo për ta adhuruar Zotin. Nëse nuk kemi mundësi që të rrim me ditë apo me natë, qoftë ajo edhe nga vakti në vakt, është me të vërtetë një vepër shumë e mirë që çdo njeri prej nesh duhet të praktikojë. Qoftë ajo edhe një orë, nuk prish punë. Por të vish në xhami me qëllim ibadeti dhe jo me qëllim se të bëj muhabet. Të vish në xhami, të ngresh durt, të lutesh Allahut, të lexosh Kur'an, pra apo të bësh tesbih, pra me qëllim ibadeti. Por edhe nëse rrin pa bërë gjë, vetëm se ti vjen në xhami me ne në xhamin Allahut, ti ke shpërblim. Por me gjithë të pra, kur të vim, ta shpërzojmë në të mirë. Por edhe në qofë se nuk bën asgjë, vetëm se rrinë xhami për hirtë Zotit, ke shpërblim e lejet Zotit. E lusëm Allahu lërtë madhruar që nda bëjë për e tyre cilët, sakrifikojmë në këto 10 net, dhe të nga mundsoj që të aqëllëm në atës e kadrit, duke bërë ibadet, që Allahu lërtë madhruar të nga fusi tek mëshira vetë, të nga fusi për e tyre njerëzve dhe nga shkuj për e tyre njerëzve që emir jon do të çlirohet nga zjarri i xhenemit, nda bëjë prapë për banorët e xhenetit. Allahu shpëlbof.